Përshëndetje. Ndodhemi në Adrion dhe kjo javë është e fokusuar tërësisht ndaj Shtëpisë Botuese Albas. Pra në stendës së botimeve Albas do gjejmë autor nobelist të përkthyer në shqip, do gjejmë autor shqiptar, poezi, romane bashkohore, të cilët përveç se me 15% zbritje ofrojnë dhe një shumë llojshmëri botimesh. Kemi botimet e koleksionit të klasikëve modern, koleksioni Be Open Minded Be European, Gunter Grassi, apo edhe botimet të tjera. Thënë kjo, në qoftë se vini pranë librarisë sonë, pranë stendës së Albasit dhe zgjedhni një nga titujt, zgjedhni metoda më e rrezikshme. Në qoftë se libri kushton 1500 lek, do ta gjeni vetëm me 970 lek. Gjithashtu, në qoftë se zgjidhni edhe Gunter Grassin, autorin nobelist, fituesi çmimit Nobel dhe njëkohësisht edhe përkthimi më i mirë i vitit kaluar përgjatë panajirit, nga 1500 lek do ta gjeni sërish me çmimin 970 lek. Ju presim deri në datën 23 për të përfituar nga uljet tona. Faleminderit.